kryeinspektori i inspektoratit të punës Hekura Nikçi deklaroi se nga mosbatimi i kushteve këtë vit kanë humbur jetën 5 persona në vendin e punës, kryesisht në sektorin e ndërtimtarisë. Megjithatë, theksoi se me rritjen e numrit të inspektorëve është rritur numri gjobave dhe të drejtat e punëtorëve respektohen më shumë. Nikçi në një intervistë për Kosova Press tha se me rritjen e numrit të inspektorëve të punës, synohet të rritet edhe prezenca inspektorëve në teren, në këtë formë të sigurohet që po zbatohet ligji punës. Para një kohe, ne kemi shpallur një konkurs për 19 pozita, jashtë shërbimit civil, për mes departamentit për menaxhimin e zyrtarëve publik, kjo si pas procedurës dhe ligjeve në fuqi. Nga këto 19 pozita, ne kemi arritur të rekrutojmë 18 pozita, të më thonë 18 kandidat për punën e inspektorit të punës. Paralelisht, ne kemi shpallur edhe një konkurs për levizje të brendshme, brenda kategorisë, brenda shërbimit civil, për 50 pozita për inspektor të punës, dhe nga këto 50 pozita, ne kemi arritur të rekrutojmë 19 pozita. Total, 18 pozita nga jashtë dhe 19 nga brenda, ne kemi rekrutuar 37 inspektor të punës të ri. Do thotë nga ajo që kishim para këti konkursi, vetëm 33 inspektor të punës, ne sot me 37 të ri kemi 70 inspektor të punës. Me rritjen e inspektorëve të punës, Nikçi thot se do të respektohen edhe të drejtat e punëtorëve më shumë. Sigurisht, mbikëqyrja e ligjeve, e zbatimit të ligjeve që ne mbikëqyrim, do të jetë shumë më e madhe. Prezenca inspektorëve në teren do të jetë shumë më e madhe dhe rrjedhimisht edhe drejtat e punëtorëve do të respektohen më shumë. A i shton se sektori ndërtimtaris mbetet ende sektori me shkeljen më të madhe të ligjit të siguris dhe shëndetit në pun. Vitin e kaluar në vendin e punës për arsye të kushteve të punës kanë humbur jetën 15 persona. Këtë vit, do më thonë, deri sa po flasim, në vendin e punës për arsye të kushteve të punës kanë humbur jetën 5 persona. Kjo diferencë apo ky numër këtë vit që është më i vogël është si rezultat i rritjes së numrit të inspektimeve gjatë këtij viti që kemi patur pothuajse për këtë 6 mujorin e parë dhe po vazhdojmë. Do të thotë kemi një ndryshim apo një paksim të numrit të vdekjeve në vendin e punës si rezultat i kushteve të punës. Nikçi shtoi se është dyfishuar edhe numri gjobave për kompanitë që nuk kanë respektuar ligjin për të drejtat e punëtorëve. Ne kemi rrit edhe numrin e gjobave për shkeljen e ligjit të punës, ligjit për siguri dhe shëndet punë dhe kompanitë ato të cilat gjatë inspektimit konstatohet se kanë shkelur ligjin si të punës, si për siguri dhe shëndet punë, gjobiten nga inspektorët e punës. Për gjatë vitit 2022 kanë qenë të shqiptuara në total për 12 muaj 359 gjoba vetëm, ndërsa për janar korrik të këtij viti 2023 janë shqiptuar 537 gjoba. Gjobat më së shumti që shqiptohen janë në sektorin e ndërtimtarisë, sepse në këtë sektor konstatohen shkelje të ligjit të sigurisë dhe shëndetit punë më së shumti. Po ashtu, a i tha se janë duke punuar edhe në digitalizimin e inspektimeve në teren. Krahas rritjes numrit të inspektimeve, rritjes numrit të inspektorëve të punës dhe mbikëqyrje sa ma shumë të ligjeve për zbatimin e tyre që i mbikëqyrim, ne gjithashtu kemi nisë edhe një proces të digitalizimit të inspektoratit të punës. Ky digitalizim parashe që inspektimet në teren të bëhen në mënyrë digitale dhe jo në mënyrë me letër të forë që shbohen aktualisht. Kjo gjithashtu rrit eficiencen, rrit kontrolin e inspektimit nga mbikëqyrësit në kohë reale dhe gjithashtu rrit numrin e inspektimeve.